Një efektiv policie, agjent i krimeve të drejtorisë së Dibrës, qëlloi për vdekje Jurgen Dukën. Arbër Sula, banues në zonën e Saukut në Tiranë, sipas policisë ishte jashtë shërbimit, ndërsa konflikti verbal mes tij dhe 29 vjeçarit në një market në rrugën Irfan Tomini përfundoi tragjikisht. Ndonse 27 vjeçari Sula u identifikua nga blutë e Tiranës, arrestimi i tij ende nuk është bërë i mundur. Ngjarja e rëndë nisi për radhën e pagesës në kasën e marketit, ku Duka i shoqëruar dhe nga një shok i tij nisi debaton me efektivin e policisë. Ndonse në kamerat e sigurisë duket si një debat, Duka tenton të qëlloi Arbër Sulajn, ndërsa në këtë moment agenti i krimeve nxjerr pistoletën dhe e qëllon një herë ndaj të riut, i cili mbeti i plagosur rënd. 29 vjeçari u dërgua në spitalin e traumës për humbi jetën si pasojë e plagës së rënd. Jurgen Duka, person me precedent të mëparshëm kriminal, u arrestua në vitin 2018, gjatë operacionit shqiptaro-italian të koduar Riviera në goditjen e trafikut të kanabisit. 14 persona u arrestuan në Itali dhe 2 të tjerë në Shqipëri, njëri prej të cilve Jurgen Duka.